Cuba. Dashur vlerë të motra. Në këtë rast ndoshta ne kuptojmë më mirë se kur që vërtet jemi të gjithë vlezër të motra. Unë ndjej si të gjithë ju një dhimbje shumë madhe për familjen edhe dua t'i përcjell ngushëllimet dhe përqafimet e mia, ashtu si edhe shpirtit të Egli Progës që ndroi jetë para disa ditësh. Të vrasësh është krim, po të vrasësh pa fajt, edhe në fshehtësi është krim i dyfisht. E të vritesh, pa të dhënë ndihmë as si trupi gjallë dhe as si trupi vdekur, është krim i tretfish. Edhe kur të gjitha këto bashkunojnë, edhe bashkunon shteti, prokuroria, policia, të gjitha bashkë, është krim i shumë fish. Ky rast nuk është rast i sporadik i një individi, është rast që mund t'i kishte ndodhur secilit nga ne. Dhe si rjedhim, këtu nuk ka përgjegjësi vetëm shteti. Nesh pan dhe nuk folën. Në kulmin, në mesin e ditës, në mesin e zhvillimit teknologjik, kamerat nuk kanë regjistruar. Videot nuk janë gjetur. Atëherë si ka mundësi e gjitha kjo? Ne jemi sot një shoqëri që ndjejmë pasiguri të madhe dhe frikë të madhe. Frikë se duam të ruajmë vendin e punës, se duam të ruajmë biznesin, pensionin, përkrahjen, të shmangemi gjobave. Po tani, kur humbasim jetën, nga se duhet kemi frikë akoma? Dikush e humbi jetën dhe ai nuk është i pari, ne e dim këtë. Dhe ne vazhdojmë të kemi frikë dhe vazhdojmë të heshtim, vazhdojmë të jemi një shoqëri pa ndjeshmërinë e duhur dhe pa përgjegjësinë e duhur sociale. Askush nuk mund të jetojë i vetëm, askush nuk mund të jetë i fuqishëm i vetëm në këtë jetë. Kush mendon se ja del jetës i vetëm, gabon dhe gabon rënd. Ndaj ne duhet të jemi bashkë, ndaj këto raste duhet të na bashkojnë fuqimisht për një shtet më të mirë, për një shoqëri më të mirë. Shteti e tregoi sa i deformuar është, por më vjen keq ta them, edhe ne si shoqëri e treguam sa të deformuar jemi. Gangot e pushtetit dhe gangot që mbrohen nga pushteti nuk kanë frikë, ata jetojnë të sigurt, gëzojnë, qeshin, edhe pse mbi kurrizin e tyre mbajnë jetë njerëzish. Edhe pse mbi kurrizin e tyre mund të jenë duke mbajtur jetën e një populli të tërë. Pse? Ata nuk kanë frikë nga njerëzit, nuk kanë frikë nga ligji, nuk kanë frikë as nga Zoti. Ndaj koha që Shqipëria të jetë pa Zot, duhet të marë fund. Dyzet vjet na u mohua Zoti, 30 vjet të tjera me sjelljen tonë, ne tregojmë që po jetojmë pa Zot. Ndaj, Zoti duhet jetë në zemrat dhe në mendje tona, në sjellje tona, nëse nuk është, as kush mos të tregoj sa besimtar është. Faleminderit. Sot, më shumë se kurdo herë tjetër, duhet të ndahet një herë e mirë politika nga krimi. Që pun ka krimi të përcaktoj drejtora policie, gjithashtu drejtora spitali, madje të zgjedhi edhe deputet në kuvend. Kjo gjë duhet marri fund. Ne duhet të vendosim sot për veten tonë, për profesionistët, në mënyrë që as kush mos guxoj më që të abuzoj me njerëzit, me qytetarët, me ata që çohen në mëngjes,
të punojnë dhe të ushqejnë fëmijët e tyre, të mos jenë me frikë dhe të jenë të ndershëm në punën që ata bëjnë. Kjo gjë duhet marrë fund dhe për këtë ne kemi të gjithë faj dhe edhe ne kemi faj, sepse zgjedhim të flasim, ne rrim në rehatin tonë, ne dëgjojmë dhe komentojmë nga divani në shtëpinë tonë. Kjo gjë duhet të na trondisë të gjithëve dhe ta shkëpundi. Kjo gjë duhet marrë fund një herë e mirë. Duhet të vendosim për veten tonë, për fëmijët tanë, o sot o kur. Kush presim ne të vitë vendosi për ne? Presim që ta vinë të huajt, ne duhet vendosim, por që ta realizojmë këtë, ne duhet që të reagojmë të gjithë, duhet flasim edhe këtë e bëjmë vetëm e një mënyrë, duke e vrarë frikën, të gjithë duhet e vrasi frikën, të gjithë! Vlezër e motra, sot jemi këtu sepse na ka detyruar krimi që të jemi këtu.